بسم الله الرحمن الرحيم. Në emrin e Allahut, gjithë mëshirshëm, gjithë plotit, shikues të nderuar, përshëndetje të gjithëve. Në gjitha fjalimet tona rreth Ramazanit e agjërimit, zakonisht i referohem asaj atij motivit të sevapëve, shpërblimit. Sikur e kuptoj derti secilit prej nesh është me pas sa më tepër agjërues. Njerëzit me respektu Zotin e mëndosur për mbytyrë të agjërimit. Dhe sikur në farforme gjithë diskursi i fjalimeve rreth Ramazanit bëhet pe ati prizmit të shpërblimit, sevapave, dhe hulumtohen ajetet, hulumtohen thënjet e pejgamberit, sa që kanë bënë me sevapin. Por unë kam përshtypjen që shpeshherë harrohet diçka më e rëndësishme, është objektiva të agjerimit, synimet e agjerimit. Unë për me rrumbullaksu do të mundona me ofru një shembull të jetës që besoj se nuk ka dikush që mundet mos me kuptu. A e keni pa njët, njëri u për shembull, kur dënë me maru një shtëpi, një godin, një ndërtes, e bjen materialin ndërtimor, edhe e len në bërë. Mirë po, qka është më rëndësi? Nëse e ke grumbullu materialin ndërtimor, edhe e ke pru në bërë, ku ti me ndënë me maru shpinë, nëse në mendjen tani nuk është vizioni, ose projekti ideor, se qysh ka me qenë shpia, a i material është i pavlefshëm, nëse a i nuk hen mu ndërtu, mu palu edhe mu formu një shtëpi. Nëse ata materiali len në barë edhe nuk eshtin pun, nuk eshtin ndërtim, ata materiali një vjet e re shiu dhe duhet me gjujtë. Unë e kam përshtypin që ndoherë po në ndodhë kësisoj. Na po grumbullojna sevapë në Ramazan, po bujna pun të mirë, shpërblem sevapë edhe po i lom pa i ndërtu ato në personalitetin të. Ndë më thonë, na e kam përshtypin që Ramazan e agjërimin përshohëm vetëm për i prizmit të sevapit, jo për i prizmit të formimit. Unë e besoj që ishdash se cili prej nesh, kër e ka përru ata materialin, para prakisht me pas planin ideor, edhe me qitën maket, edhe qaj material aty duhet mu fut, nëse dojna me shpetu. Do më thonë, ti mund është një mujë ditë Ramazan me bon një mori sevapesh, edhe 11 mujë tjerë me bu gjuna edhe në fund bjen 0-0. E rëndësish me menaj se është du të më këshyru objektivat. Po të ledzoni ajetet të agjerimit. Në Kur'an, i vreni 4 objektiva, që kisha dasht me i përkthy ma thjesht, 4 synime, gjitha veprimtarin që e bënin në Ramazan, pe i qëfar do sevapi, pe i qëfar do punit mire, pe i besimit zotin e derit e largimin i pengese pe i rrugë, agjerim, gjithë stat, taravi, namaz, këtë pun të mira që e bëni, mundohoni këto veprimtari, këto pun të mira me i palu, me i ndërtu në 4 funde. E pari është devotshmëria, sepse Zotë e thëtë, ju bo obligim juve agjërimi që të bëni devotshëm. Investoni në devotshmëri, bini këto sevape, bini këto punë të mira, vendosni në devotshmëri. E dyta, leallekum të shkurun, që t'jeni falenderus. Merni krejt të punë të mira, e ndërtone falenderimin, bëhu një njerëz falenderus, sepse Zotë e thëtë në Koran, e pak njerëz janë falenderus. E mësë harani që pejgamberi jonë, Muhammed a.s. Shumice e veprimtaris ti ju ndërtu mbi bazën e falenderimit, a i ka thonë gruës ti, a mos jam rab falenderus, tu falë gjithë natën. A i nuk u falë veç për i gjëhnemit, e tu shpresu në gjennet. A i u falë se e ka kuptu filozofin që dhe me thonë me qenë falenderus. E dyta është, me qenë rab falenderus, mundohoni këto sevape kësisoj me ndërtu vetë vetën. E treta, le allehum jërë shudun, që t'jeni matë pjekun, matë meqëm, matë vedishëm, që dini më orientu. E kam përshtypjen që kjo është njëna për problemeve kryesore që po vujnë gjithë muslimanët sot. Mungesa e vedijes, mungesa e pjekuris, mon shumë njerëz janë fetar, janë njerëz të mirë, nuk janë të pjekun, nuk janë të meqëm, nuk janë të urt, nuk din me i gjuku gjonat drejt, nuk din me i analizu gjonat drejt. Na e kam përshtypjen ndonjëherë devotshmëri, devotshmëri po bëhet naiv, nuk din asnjë gjë në jetë. Nuk është e mjaftueshme me qeni mirë, e mos me ditë gjë. E mos me kon jashtë von parametrave të jetës. Na duhet me qenë devotshëm, po duhet me qenë të mëshëm, me kuptu jetën, me kuptu rrugët e jetës, me kuptu nyjet, me kuptu rrethet, me ditë me gjithë rrugën e drejtë. Duhet mençuri, duhet aftësi. Të jeni të pjekun, thot Allahu, të jeni më të meqëm, të jeni më të kujdesshëm. Edhe e katërt është fundi prapi devotshmërisë. Por, dallimi mes devotshmërisë parë dhe dytës
E para dhe vëtshmëri me Zotin, ndërsa dyta dhe vëtshmëri me një i tjetrin, sepse qëfar kuptimi ka, nëse unë agjeroj 30 dit, qëfar kuptimi ka kjo agjerim? Unë e kokna lidhë me Zotin, kokna përkushtu ndaj Zotit, por gruja em nuk ka vrejt ndryshim pozitiv të onë, fëmija em s'ka vrejt ndryshim pozitiv të onë, shoqënia ku jetoj, kolegët e punës, më falni, nëse ti e lidhë me Zotin, edhe të tjerët nuk kanë vrejt ndryshim pozitiv, atërë cila ku ka dobija që ti e lidhë me Zotin? Qaj ke boti njerës me i lakmu kësaj feje? Ma në ideja është që ti mu lidhë me Zotin, por atë lidhë me Zotin me përkëthyn të rene dhe njerës me vrejt që a, njeri u që pu lidhë ka me Zotin, po ndryshoj ka edhe në relacionin e horizontal. Ma në, për ata, menoj se jo me anashkaluat fundin e sevapeve, ja vlen me full për sevape, po mos haroni diçka, këto sevape du të mi palu dikun, mi ndërtu dikun, edhe mos haroni që Zoti i madhnushëm i ka bo bërsh të detyra, jo veç pun të sevapesh, por i ka bo bërsh pun ndërtimi, pra ta e keni vrejt që ka ndodhë, natën e kadrit, nuk i nëzon gjamiat njerëzit, a dini pse, se e ka ngu hujgjën që jo sevap, është sanimi mujë natë e kadrit, por mos haroni diçka, a dini pse o nimi mujë natë e kadrit, a dini që një njëri vjen natën e kadrit, mi a marë Zotit sevapet, po a i nuk ka njoftë Zotin, nata e kadrit, është nata me njoftë Zotin, mu lidhë me Zotin, me gjithë Zotin, nëse si mërinë që tu, qëfar kuptimi ka sevapë? Kjo i bjen, o Zot, jë marë me ti marë sevapë, vështë nuk jam interesur mu lidhë me ty. Jo, lidhja me Zotin e me madhë se sevapë. Për kushtimin dhe Zot është me madhë se sevapë. Na ndojherë jam bo rapë të sevapëve, rapë të shpërblimit. Na du të me adhuru Zotin ka njëherë edhe du të mu liru për i punës shpërblimit. Nata e kadrit është nata që është zbritë Korani. I bjen u lidhë toka me qiedhin, lidhja me Zotin është me madhe se gjithë shka tjetër. Zotin është përblejë, selamu alaikum, rahmatullahi, barakatuh.